Baba i Sarës si ju përgjigj akuzave të saj për dhunë duke treguar versionin e tij të historisë nëpërmjet një videoje që u bë virale ditën e djeshme. Ai pretendonte se mamaja e Sarës e ka tradhtuar atë, prandaj ai është ndar nga ema e saj, por pas kësaj deklarate ish banorja ka reaguar ashpër ndaj akuzave të babait të saj, duke e quajtur atë një monster. Nga ana tjetër, nuk kanë munguar edhe replikat e shumta në rjet nga publiku dhe personazhet e njohur. Flor Mumajesi ka vendosur të reagojë gjithashtu lidhur me këtë temë, duke thënë se në këtë histori ai i jep të drejtë Sarës. Ky e quan vetëm bab, neveri, Sara Gjordeni në këtë histori e motra dhe jo vajza i njëri si ky shkruan flor mu majesi. Mosaroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton.